Ju përshëndes, mirë se vini në lajmet e orës 11 këtu në Hora News, vetëm pas pak momentesh komunikimet drejt për drejta me kolegët në terren, përkatësisht Besar Baraktaraj, Keti Banushi dhe Edicioni Skënderi në Elbasan, ndërsa nga momenti në moment pritet edhe deklarata e radhës e task force-s ngritur për COVID-19 se si është situata 24 orëve të fundit. Ndërkohë, fillimisht do të jemi me kolegun Besar Baraktaraj, pasi bashkëpunëtori i drejtësisë 22 vjeçari Kleviz Alla i arrestuar për vrasjen e 2 vëllezërve Haxhia në Durrës ka dhënë informacione. Do kemi më vonë komunikim kolegun Besar Baraktaraj, shkoj me task force-ën. Paraqitet e qëndrueshme me një nivel të ulët të pozitivitetit krahasuar me totalin e të gjithë rasteve të testuara. Gjatë kësaj jave të epidemisë, përqindja e pozitivitetit ka arritur në nivelin e 4.3%. Pozitiviteti më i ulur i arritur gjatë gjithë fazës së epidemisë në Shqipëri. Kjo ka treguar funksionimin e masave të marra, detektimin dhe gjumimin epidemiologjik të rasteve dhe të kontakteve me COVID-19. Nga 140 testimet e kryera në 24 orët e fundit të dyshuar për COVID-19, vetëm 8 raste janë konfirmuar pozitiv. 5 raste në Tiranë, 2 raste në Elbasan dhe 1 rast në Durrës. Hetimi epidemiologjik i rasteve është në vazhdim e sipër. Që nga fillimi i epidemisë dhe deri në këto momente aktualisht janë konfirmuar 803 raste pozitiv dhe aktualisht 68% e tyre janë të shëruar. Në të gjithë vendin aktualisht janë 229 persona aktiv me COVID-19. Pjesa më e madhe të prekurve po ndiqet nga mjeku i familjes dhe janë një pjesë e tyre dhe asimptomatik. Ndërsa momentalisht në të dy spitalet, COVID-1 dhe COVID-2, spitalin infektiv dhe spitalin Shefqet Ndroqi, aktualisht janë 34 pacientë hospitalizuar dhe 7 prej tyre janë terapi intensive. Si qeni ndjeni që nga sot, ka nisur lehtësimi më tepërshëm i masave shtrënguese dhe shtimi i zonave të gjelbërta, lejimi i shërbimit taksi ndërqytetas me 2 pasagjerë, anëtar të njëjtës familje, dhe lehtësim për të riadhesuarit që janë me banim në zonat e kuqe, do të vetë karantinohen në banesë. Nisur dhe nga ky lehtësim i masave, pavarësisht nga ky fakt, ne duhet të kemi kujdesin e higjienës personale dhe masat e distancimit fizik. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën thirrje të gjithë qytetarëve të respektojnë masat e marra dhe të ndjekim ato rigorozisht për të mbajtur larg transmetimin e virusit nga njëri tjetri. Ftojmë qytetarët të mos neglizhojnë asnjë shenjë të COVID-19. Nëse do të kenë shqetësime, ju lutem të telefononi numrin e urgjencës kombëtare 127. Për të kontaktuar me mjekun e familjes, për pyetje lidhje me COVID-in, apo në lidhje me këshillimin psikologjik në rast se shfaqen shenjat e ankthit apo të shqetësimeve të tjera të lidhura me COVID, ju lutem telefononi linjën e gjelbër 0800 40 40. 8 raste të reja të prekur me COVID-19 në 24 orët e fundit, me 140 teste për gjithë rastet e dyshuara, teksa zgjerohet harta në kryeqytet me 5 raste në Elbasan me 2 dhe 1 në Durrës. Ndërkohë, ashtu si kundër përmendëm edhe më herët, bashkëpunëtori i drejtësisë, 22 vjeçari Kleviz Alla, i arrestuar për vrasjen e 2 vëllezërve Haxhia në Durrës, ka dhënë informacione me vlerë për hetuesit, por se çfarë ka dëshmuar ai. Përpara prokurorëve dhe autoriteteve të drejtësisë do të kemi Besar Baraktaraj në komunikim drejt për drejt. Përshëndetje Besar. Klodi, përshëndetje. Po atëherë sa të vlefshme janë këto deklarata, po në fakt të dhëna që ka dhënë i riu Alla tek autoritetet. Pas arrestimit të 2 persona, 22 vjeçarit Kleviz Alla, por dhe shtetasit Altin Doci për vrasjen e 2 vëllezërve në Durrës, autoritetet, konkretisht grupi hetimor, ka nisur me marrjen në pyetje ku Doci akuzuar drejt për vrasjen e 2 vëllezërve ka mohuar që të ketë lidhje, ndërkohë 22 vjeçari tashmë i cilësuar dhe si bashkëpunëtor i drejtësisë ka dhënë detaje më të vlefshme për sa i përket të shkuarës, por dhe pjesëmarrjen në aktivitete kriminale krahas vrasjeve. Konkretisht bëhet fjalë për pjesëmarrjen të paktën 4 vrasje krahas vrasjes së 2 vëllezërve, por dhe vrasjes së 2 marsit, të cilat nga ana e policisë janë dokumentuar. Nga grupi hetimor është mundur që nëpërmjet të shkëmbimit të informacioneve të mësohet e shkuara njërit prej vëllezërve, konkretisht vëllait të madh i cili ishte dhe objektivi i atentatit, pra vëllait Besmir Haxhia, i cili ishte dhe objektivi kryesor. Sipas autoriteteve bëhet e ditur që ndaj tij ka patur të paktën 7 procedime penale në disa shtete të Europës,
Evropës si në Hollandë, në Francë, në Greqi, në Itali apo dhe në Kosovë. Për këtë arsye në Greqi ai ka patur dhe një dënim prej 9 vitesh, ku mbante dhe emrin pëllumb rusi. Për këtë arsye hetuesit dyshojnë që ai të jetë njohur në burg me Admir Muratin, ideatorin e grabitjes së fundit të Rinasit, i cili mbeti i vrarë gjatë shkëmbimit të zjarrit. Për këtë arsye grupi hetimor është duke bashkuar dosjet dhe duke vlerësuar edhe si shkak të vrasjes së 2 vëllezërve atë për grabitjen e Rinasit, ku u vëllën të paktën 5 milion euro. Sipas hetuesve dyshohet që Besmir Haxhia të ketë strehuar njërin nga grabitësit e Rinasit, por dhe të ketë marrë pjesë në planin e grabitjes, por dhe sigurimin e vendit ku do fshieshin parat. Për këtë arsye dyshohet që Haxhia të ketë përdorur dhe shtetasin Angelo Avdia, i cili u vrah me 2 mars në po të njëjtin vend ku ndodhi dhe vrasja e 2 vëllezërve. Hetuesit janë duke vlerësuar si pjesë të re këtë, e cila ka marrë pra hetimet kanë marrë një rrjedhë tjetër për sa i përket zbardhjes së disa ngjarjeve, ndërkohë të dhënat të cilët kanë dhënë dhe 22 vjeçari, por dhe hetimet që kanë vjuar gjatë kësaj kohe do bën të mundur zbardhjen e disa ngjarjeve kriminale ku personat të cilët janë arrestuar, por dhe personat e tjerë të kenë kryer. Bëhet fjalë të paktën dhe vrasjen e cila ka ndodhur në dhjetor të vitit 2018, ku mbetën të vdekur 3 persona, mes tyre dhe një shtetas turk. Të paktën këto janë të dhënat disa prej hetimeve të cilët janë kryer, ndërkohë së fundmi dhe 22 vjeçari ka deklaruar dhe mbërritjen në ceremoninë e varrimit të shtetasit Altin Ndoci, ku ai është prezantuar me një emër tjetër pasi familjarët e 2 vëllezërve nuk e njihnin. Për këtë arsye mësohet që ai të ketë lënë dhe të paktën 3.000 lekë për rastin në fjalë. Këto janë të dhënat deri në këto momente, ndërkohë pritet që të hidhet dritë më tepër dhe nga ana e grupit hetimor, por dhe prokurisë, të cilët po vijojnë në disa drejtime njëkohësisht për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje, por dhe të ngjarjeve të tjera. Faleminderit Besar për informacionet që përcollën. Ndërkohë mbetemi tek argumenti i kronikës, teksa është vendosur sot ose më saktë shqyrtuar kërkesa e avokatëve mbrojtës të ish drejtorit policisë Vlorës Jair Çela për të ndryshuar trupën gjykuese që kanë dorë çështjen e tij. Keti, përshëndetje, çfarë vendos sot? Përshëndetje Klodi, atëherë siç kemi njoftuar dhe më parë me titra, gjykata e apelit ka vendosur ta refuzojë kërkesën për dorëheqje të 3 gjyqtarëve të çështjes Tahiri, pasi Jair Çela gjykohet bashkë me ish-ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri, të cilët pretenduan që kjo treshe gjykuese nuk duhet ta gjykojë këtë çështje pasi ka shqyrtuar kërkesa të tjera përbashkë të pandehur në lidhje me këtë dosje. Por gjithsesi, kërkesa e tyre është refuzuar dhe tashmë i bie që në datën 14 të jetë e njëjta trup gjykues që do të shqyrtojë çështjen Tahiri. Po nuk dihet nëse do të konsumohet kjo kërkesë edhe nga avokatët e zotit Tahiri, pasi radhën e parë ishin vetëm avokatët e Jair Çelës që e konsumuan dhe ata dhe avokatët e zotit Tahiri kanë të drejtë ta konsumojnë këtë kërkesë. Pra në datën 14 pritet të zhvillohet seanca, duhet thënë që ish-ministri i brendshëm do të akuzohet të paktën nga prokuria u akuzua dhe për trafikim të lëndër narkotike, por gjykata e shkallës parë e krimeve të rënda, gjykata e krimeve të rënda e dënoi vetëm për akuzën e shpërdorimit të detyrës, ndërkohë që të njëjtën akuzë pati dhe Jair Çela. Gjithsesi, të dyja palët, pra si prokuroria dhe vetë zoti Tahiri bashkë me avokatët e tij dhe Jair Çela i janë drejtuar gjykatës së apelit. Njëra palë kërkon pafajësinë, ndërkohë që prokuroria nuk ka hequr dorë nga kërkesa e saj për dënimin me 15 vite burg siç ka kërkuar në shkallën e parë. Keti dalin pak të çështja të Dvorani, kur pritet vendoset dhe a ka shkuar në kolegjar arsyetimi i tij? Atëherë, Klodi, zoti Dvorani kërkoi edhe 2 ditë kohë të paktën nga 48 orësh që ju vendos nga Këshilli i Lartë Gjyqësor, dhe për shkak të pushimeve zyrtare që ishte 1 maj dhe pastaj e shtuna e diela, i bie që dita e sotme është afati përfundimtar që pretendimet e zotit Dvorani të i vjen Këshillit të Lartë Gjyqësor, dhe nga informacionet që kam, në mos kanë vajtur pritet të vend ditën e sotme. Gjithsesi, KLG-ja ka caktuar ditën e nesërme në orën 12 mbledhjen, ku krahas masave që do të merren në lidhje me vijimin e proceseve gjyqësore, një nga kërkesat që është në rend të ditës, do të jetë edhe çështja e zotit Dvorani. Pra është letra që presidenti i Republikës i drejtoi Këshillit të Lartë Gjyqësor, kur i kërkon largimin e zotit Dvoranit
të jetë KLG ajo që të vendos largimin e zotit Vërani nga gjykata e lartë pasi atij ka përfunduar mandati. Por gjithsesi kjo ka vutur në ngërç KLG-n pasi nuk ka një ligj që e përcakton të paktën në statusin e gjyqtarit të gjykatës lartë që KLG-ja të marrë këtë veprim. Kjo ishte arsyeja që ata ju drejtuan dhe zotit Vërani për të dhënë një mendim dhe në fund do jetë KLG-ja që do të vendos nëse do ta largojë zotin Vërani nga gjykata e lartë, por do të vendos që ai të vijojë detyrën deri në zvendësimin me një kandidat pasi gara për vendin vakant të zotit Vërani është hapur dhe priten që të paraqiten kandidaturat. E qartë, Keti, faleminderit për informacionin që përcolle. Faleminderit juve. Ndërkohë do shkojmë në Elbasan me Ediciona Skënderin, u konfirmua edhe zyrtarisht nga task forca e ngritur pikërisht për koronavirusin nga Ministria e Shëndetësisë 2 raste të reja në qytetin e Elbasanit. Përshëndetje Ediciona. Përshëndetje Klodi, në fakt kur ne menduam se e mundëm deri diku virusin në qytetin e Elbasanit, pasi kishin mbetur më saktë vetëm 2 raste aktive, sot rikonfirmohet sërish që kemi raste të reja. Nga bërja e tamponëve në 13 persona të dyshuar gjatë 24 orëve të fundit ka Instituti i Shëndetit Publik, konfirmohen pozitiv me COVID-19 2 raste të reja. Dhe e reja është se tashmë rastet nuk janë vetëm në bashkinë e Elbasanit, por kanë kaluar edhe në njësinë administrative. 50 vjeçari, njëri nga rastet e konfirmuara sot, është banues në fshatin Mengël të bashkisë e Elbasanit, i cili ka rezultuar pozitiv me koronavirus. Po ashtu, nga informacionet paraprake, kemi arritur të mësojmë se ky zotëri ka punuar shofer në një firmë ndërtimi në Tiranë, nga ku mendohet se edhe mund të jetë infektuar. Po ashtu vijon personi i dytë i konfirmuar pozitiv në bashkinë e Elbasanit, është pjesë e lagjes 5 maj, aty ku janë konfirmuar edhe rastet të mëparshme. Ku banon edhe njërë aty në qytet apo në periferi, Ediciona? Banon në një fshat të Elbasanit, në njësinë administrative të Labinotit. Nuk është pjesë e qytetit e bashkisë e Elbasanit, është jashtë, është rasti i parë i konfirmuar jashtë qytetit më saktë e Elbasanit, pasi dhe njësia administrative është pjesë e bashkisë e Elbasanit. Ndërsa rasti tjetër është rast në lagjen 5 maj të bashkisë e Elbasanit, aty ku ka dhe vatra të tjera të koronavirus të konfirmuara më parë nga Instituti i Shëndetit Publik. Bëhet fjalë për një zotëri 84 vjeç, i cili është konfirmuar pozitiv me COVID-19 dhe për shkak të moshës së tij dhe për shkak të problemeve të tjera shoqëruese që ai ka pasur, është drejtuar menjëherë drejt Spitalit të Tiranës për të marrë ndihmë mjekësore të specializuar pasi ka shfaqur probleme të rënda shëndetësore. Ediciona, në mos gaboj, Belshi sot do të jetë një prej bashkive të qarku që është zonë e gjelbër? Në fakt do tjetë Belshi, Gramshi, Cerriku, Peqini, ndërkohë që bashkia Librazhdi dhe ajo Prenjasit janë tashmë të 6 bashkitë e tjera të qarkut e Elbasanit janë shpallur zonat të gjelbra. Nga sot fillojnë lehtësirat edhe për këtë zona të përcaktuara tashmë më parë nga qeveria shqiptare, ndërkohë që Elbasani vijon të mbetet zonë e kuqe pasi ka tashmë 4 raste aktiv me COVID-19, edhe pse 16 prej tyre tashmë kanë kaluar këtë sëmundje. Mirë, Ediciona, faleminderit për informacionet që përcolle. Faleminderit ju. Ndërkohë, duke filluar nga dita e sotme, dhe Vlora do të jetë pjesë e hartës të ashtu quajtur zonave të gjelbërta për shkak edhe të situatës pozitive me COVID-19. Edi Ruçi sjell informacionet se si është situata, si është pritur kjo nga qytetarët dhe sa është reflektuar si vendimi i madh. Përshëndetje, Edi. Përshëndetje, përsa i përket qytetit e Vlorës, ka qenë i mezi pritur le të themi lajmi që qyteti i Vlorës të shpallet zone e gjelbër. Ka qenë qytetarët e Vlorës, ata të cilët mezi e kanë pritur lirin në qytet që të shijojnë shëtitje le të themi dhe të kenë orët e liri daljes orare më të lehtësuara se ditë më parë. Përsa i përket qytetit e Vlorës, kanë filluar shëtitjet që në orët e para të mëngjesit le të themi, kryesisht përqendrimi më të lartë e ka bulevardi
Ismail Qemali ku u ndodhem, ndikuar edhe nga moti i mirë lëvizjet në qytetin e Vlorës kanë qenë më të mëdha këto ditë. Ka filluar sërish të ndjehet edhe trafiku në qytetin e Vlorës, teksa ka filluar edhe qarkullimi në normalitet i automjeteve në të gjithë qytetin bregdetar. Për sa i përket shpalljes së qytetit të Vlorës zonë e Gjelbër, së bashku me Vlorën është shpallur dhe njësia administrative e Selenicës, gjithashtu dhe Imara, por edhe Orikumi, çka do të thotë që do të kemi një lëvizje, le të themi, në të gjithë qarkun e Vlorës, një lëvizje nëpërmjet njësive administrative të saj. Ka qenë ky një problem i mëparshëm, pasi të gjitha njësitë administrative të qytetit Vlorës nuk kanë mundur që të vinë në qytet ose qytetarët e tyre për të kryer nevojat e tyre familjare ose personale, teksa tashmë që Vlora është shpallur zonën e Gjelbërt, u ka krijuar këtyre të fundit më shumë mundësi për të lëvizur, jo vetëm në Vlorë, por për të shkuar dhe në njësinë administrative të Selenicës, në Imar, Dërmi, Orikume e të tjerë. Shpallja e Vlorës si zonë e Gjelbërt i ka dhënë një frymari, le të themi, edhe bizneseve të qytetit. Pak më parë kemi intervistuar disa prej tyre, teksa na janë shprehur që shitje deri më tani që Vlora ka qenë një zonë e Gjelbërt dhe që nuk ka pasur më shumë lëvizje, kanë qenë thuajse zero, teksa ata presin që situata të përmirësohet edhe më tej për arsyen e shpalljes së Vlorës zonë e Gjelbër dhe të ketë lëvizje më shumë kryesisht në akset kryesore rrugore të qytetit. Teksa shpallja e qytetit të Vlorës si zonë e Gjelbërt është një lajm i mirë realisht edhe për turizmin, pasi duhet të ishim përfunduar që në muajin mars, le të themi, të gjitha lejet për ndarjet e hapësirave për plazhe, por Covid-19 e ka penalizuar, pasi të gjithë administratorët e këtyre plazheve, le të themi, nuk kanë pasur lejen e nevojshme për të kryer dhe shërbimet e tyre në bashkinë e qytetit apo në institucione të ndryshme vendore. Teksa tashmë që Vlora është shpallur zonë e Gjelbër, atyre u jepet më shumë mundësi për të kryer dhe dokumentacionet e duhura. Në qytetin e Vlorës, për sa i përket plazheve, nuk ka filluar akoma dhe ndarja e hapësirave të plazheve si një vit më parë, ku muaj maj gjendet të gjitha plazhet e qytetit të Vlorës thuajse të ndara nga njëra tjetra dhe gjitha strukturat e bareve, restoranteve dhe hotelierëve i gjendet thuajse gati, por një lajm i mirë është vërtet që po fillon tashmë puna për ndarjen e hapësirave dhe kryesisht njësitë hoteliere që tashmë janë hapur po fillojnë të bëjnë përgatitjet e tyre dhe gjithashtu po merr edhe udhëzimet nga strukturat vendore se si do të funksionojë hapësira e plazheve dhe ndarja e tyre. Të intervistuar qytetarët e Vlorës e përshëndesin dhe njerë shpalljen e qytetit të Vlorës si zonë e Gjelbërt, e teksa ngrënë dhe njerë shqetësimin që ky mund të jetë një vendim, le të themi, i vonuar, duke parë dhe kurbën stabile të personave të infektuar me Covid-19 gjatë gjithë kohës. Ata shprehen të ndërgjegjshëm se do të vijojnë edhe më tej të zbatojnë masat e distancimin social të anti-Covid-19, pasi kjo nuk ka të bëjë me udhëzimet e qeverisë, por kjo ka të bëjë me shëndetin e tyre dhe duhet ta mbrojnë sa më mirë shëndetin e tyre. Për më tepër do ndoja të ndjekim dhe disa prej sinkroneve të cilët kemi marrë ditën e sotme në qytetin e Vlorës përpara dhe se çfarë mendojnë qytetarët vlonjatë në lidhje me situatën. Do të dalim se nuk do të rrim për të mbyllur se zëmbyk i themi neve, po ne jemi për të. Megjithëse do të përfitoni një sële të cilat besoj duhet zbatuar masat. Ato janë të detyrueshme. Për vetë neve, jo për se na jep ligji. Më konkretisht ju do vazhdoni ti zbatoni këto masa, le themi, ditën vini? Patjetër, një për një. Sa ditë keni shndruar në vetë izolim dhe kanë qenë të vështira? Ja 4 javë po një. Po si, unë edhe në shtëpi po edhe do dalë çik. Ja, sot do na për pensionin valla. Po dita është nga ditë më të bukura mund duket mua kështu. Kjo për Vlorën edhe për shumë rrethe ka qenë shumë i vonuar për mua. Përse? Janë ma me gjera jo, si thëshë, bini këmburët me një vend, edhe iku dashi edhe mbrapa dhënd, mbrapa i hande ujku të tjerat. Po të kalojnë ato vizitat, po të kalojnë vizitat, do të saktoj që ta njerëzit që ishin të aplikuar, se si atëm do të që mund. Edhe do të ndashin njerëzit ashtu, do i kalon një kontrol, qoftë të punë, qoftë në vëndet, kudo. Po shumë të vështira dhe nuk vendos do të vetet e fëmija, vëlla. Keni frikë të Pa le motra, miqe, shok, këto, asën varrim s'kan vajtru, asën dasën, po nuk bëhet fare gjanë po që.
Mirë, do të shkojmë në Sarandë me kolegen Angela Lushkaj. Peshkatarët sot kanë protestuar për çmimin e karburantit dhe kërkojnë që ta blenë atë me çmimin e bursës. Përshëndetje Angela. Qodit përshëndes. Pak minuta më parë ka përfunduar edhe protesta e peshkatarëve në Sarandë, ata janë mbledhur mëngjesin e sotëm në portin e peshkimit duke kërkuar uljen e çmimit të naftës. Ata kërkojnë që naftën të mund ta përfitojnë me çmim njësoj sikur është në bursë dhe sipas tyre përdoret një standard i dyfisht, pasi jakët të cilat ankorohen në Sarandë pikërisht për karburante përfitojnë atë me çmimin ditor të bursës, kurse peshkatarët, të cilët duhet punojnë me naftën, e marrin atë disa herë më të lartë nga çfarë është në treg. Sipas tyre, kjo po ndikon ndjeshëm në prodhimin e tyre, për shkak të çmimit të lartë të naftës, peshkatarët në Sarandë detyrohen të dalin më rrallë në det dhe gjithashtu një pjesë e mirë e tyre shprehen se nuk arrin dot të sigurojnë pagat për punëtorët e tyre. Kjo periudhë përgjatë pandemisë për shkak edhe të mbylljes së dyqaneve të peshkut apo edhe restoranteve ka bërë që edhe daljet e tyre të rralla në det të mos kenë shitjen e peshkut. Ndodhem aktualisht në portin e peshkimit të Sarandë dhe një pjesë e mirë e peshkut të ngordhur është tashmë e hedhur në det. Gjithashtu, Klodi, ata ankohen edhe për faktin se të gjithë janë rreth 50 punëtorë janë të siguruar, ndërsa nuk kanë përfituar ende as pagën e luftës. Nga kush është hedhur në det? Se kjo është goxha e rëndë, Angela, peshku i ngordhur në det? Nga peshkatarët, në bryqet e detit këtu ka peshk të hedhur për shkak se peshku ka mbetur i pashqitur dhe ata janë detyruar ta hedhin në det. Në fakt bëhet fjalë, Klodi, për një sasi të vogël, por sidoqoftë ka peshk të ngordhur në det. E qartë, mirë, Angela, faleminderit. Ndoshta mund të jetë kjo. E qartë, faleminderit për informacionin për sot. Do të shkojmë në Korçë, një problem prej vitesh në fakt, jo vetëm në këtë qark, por edhe në zonat e tjera të vendit, që njihet si procesionarja, ndryshe është edhe sëmundja e pishave, po shkatron jo pak pyet në qarkun e Korçës. Artin Alili raporton. Përshëndetje, Artin. Qodi, përshëndetje. Në fakt është plotësisht e vërtetë ajo që thatë edhe ju, në çdo zonë, në çdo qytet të Shqipërisë apo në çdo hapësirë ku ka pisha, sigurisht procesionarja është e pranishme tashmë, kryesisht në zonat që kanë halorët, përgjithsisht në zonat e ulta për vetë faktin sepse përgjatë viteve të fundit, siç thonë edhe specialistët, ka pasur dimra jo shumë të ftohtë të cilët na kanë shoqëruar dhe pikërisht për këtë arsye është shtuar në masë goxha sëmundja e procesionares ose insekti procesionares, i cili dëmton në masë të gjitha halorët në, le themi, në gjithë Shqipërinë. Në qarkun e Korçës janë disa zona të prekura në mënyrë masive, duke filluar që nga pyjet e kurorës së gjelbër në Korçë, tek Shetrot, për të vazhduar në Qarr, në Vithkuq, në Voskopoj, në Pogradec, gjithashtu ku ka prani të pishave, të cilat në fakt janë dëmtuar si pasojë e këtij insekti. Ajo se çfarë thonë specialistët është fakti se prania e saj e shumtë në pemë të pishave ndikon në tharjen e tyre dhe kjo gjë në fakt ka shkaktuar dëme goxha të konsiderueshme, bile edhe në zonën ku janë vendosur këtu përreth ka pisha dhe mund të arrijë të dallojë qartë që kanë nisur të thahen tashmë si pasojë e këtij insekti. Por jo vetëm kaq, jo vetëm që dëmtohen pishat, por gjithashtu krijohen alergji dhe sëmundshmëri të ndryshme edhe sa i përket qytetarëve, të cilët në fakt frekuentojnë këto zona ku ka prani të këtyre lloj pemëve, për vetë faktin sepse shohin si zona me ajër të pastër, por që në fakt kanë tashmë edhe një lloj armiku për shëndetin e tyre, siç është ky lloj insekti dhe që mund të shkaktojë alergji. Ata të cilët fakt besoj kanë pasur mundësinë të prekin ose të kenë kontakt me insektet e procesionares, kanë mundur shohin nëpër duar edhe pjesët e dëmtimeve që shkaktohen si pasojë e tyre, prandaj duhet të kenë kujdes gjithmonë më tepër. Ka pasur një ndërhyrje e cila nisi diku tek 3 muaj më parë nga ana e Bashkisë Korçës në zonat e pyjeve përreth tek Shetrot, por në fakt ajo ndërprer më pas, kjo edhe për shkak të situatës mbase të Covid-19. Nga ana tjetër, sa i përket të gjitha pyjeve në qarkun e Korçës, ka pasur vetëm një ndërhyrje që është bërë në vitin 2015 në mënyrë mekanike nga ana e Ministrisë së atërshme nëpërmjet zyrave të pyjores, por dhe ajo nuk është se dha një rezultat shumë të madh, pasi sot sërish këto lloj insektesh janë në masë në të gjitha pishat, dhe sidomos duke dëmtuar ato që janë në zona turistike, duke prishur kështu edhe peizazhin natyror, sepse ka filluar të bjerë edhe në zonat të cilat cilësohen si zona të mbrojtura. Nëse do të flasim për Voskopojë, sigurisht është një zonë e mbrojtur, nëse do të thyhemi më pas në qafën e Qarrit apo dhe Vithkuqit gjithashtu, në Pogradec se gjithë kodra që ndodhet me pisha është në zonë të mbrojtur, prandaj duhet të ketë një alarm që duhet vendosur tashmë jo vetëm nga mediat ne, por gjithashtu një reagim sa më shpejt nga ana e Ministrisë për të bërë të mundur një projekt në mos me prerje, me spërkatje, në mënyrë që të paksohet në minimum kjo lloj situate. Gjithsesi, për më tepër, ne kemi edhe një intervistë me specialistin pyjor, që ju ftoj ta ndiqni dhe për të mësuar diçka më shumë rreth kësaj sëmundje. Faleminderit Artin.
të vjen gjunat të shikosh në këtë gjendje. Ne kur kaloj në vark ato edhe me këmbë shtypim nga që na vjen keq për pishat edhe ashtu. S'ke qartë të besë, ato janë në sasira të mëdhaja. Ne jemi alergjikë, po për njerëz të tjerë dhe janë të rrezikuar të ashtu. Se dhe ajo po të ra në trup në kështu pasaj fillojnë të bëhen alergji të jep, të bëhet fulltaka trupi të bëhet. Dhe frikë ke. Se është ndonjë ashtu, se njerën nuk ndodhë gjithë njerë. Po apeli është që duhet luftuar kjo. Duhet të gjej në mënyrat dhe ato që të luftohet, se nuk është një gjë e mirë. Si për pemën, si për njerëzit, si për të gjithë, se natyra nga këto pemë ka bukurinë dhe ato përse vimën e këteja për këto pemët. Ndërhyri bashkia para ca kohësh, po si duket me këto majat e pishave, ato femit kanë mbetur dhe më them këtë që një po mbeti nga ato. Arrin shumë majt edhe nuk ka një të keqe që vetëm në mënyrë mekanike mund të çfarroset. Me ilaçe nuk çfarroset kur kjo. Procesionarja quhet. Është e vërtetë që ka patur një shtim të prekjes së pyjeve me pishë të zezë nga ana e procesionarës dhe kjo ka ardhur si rezultat të ndryshimeve klimatike. Mos berja e dimrave të ftohta siç bënte përpara që binte borë, kishte ngrica, kemi 3-4 vitet e fundit pothuajse s'ka bërë ditë me ngrica fare. Kjo e favorizon këtë insekt që të përhapet dhe të shtohet më shumë. Në Bashkinë e Korçës kryesisht të prekur kemi ekonomitë pyjore zëmblak qarë, që është pjesa e Moravës, ekonomitë në Vidh Kuq, ekonomitë me pishtë zezë dhe në Voskopoje, që shkojnë diku dhe rreth 8.000 hektarë, 8.500 hektarë me pishtë zezë. Nga këto të infektuara janë rreth 5.000 hektarë. Kjo ishte situata pra në qarkun e Korçës dhe jo vetëm duhet thënë, kemi tani më në komunikim të drejt për drejt kolegen Angela Cilibashi për të folur për testet serologjike. Përshëndetje Angela. Përshëndetje Klodi. Testet serologjike në fakt kanë gati 2 javë, më falni, të cilat kanë nisur të kryen edhe grupi i parë të cilët janë nështruar këtyre testeve janë pikërisht stafi mjekësor i Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza. Në një komunikim që ne patëm me specialistët dhe mjekët në laboratorin e mikrobiologjisë në QSOT na u konfirmua se shumë shpejt do të dalin edhe përgjigjet apo rezultatet e para të këtyre testeve, pikërisht e grupimi i mjekëve, por ende nuk është e përcaktuar saktësisht dhe nuk thuhet saktësisht se sa është numri i mjekëve të cilët janë nështruar këtij testi dhe se kur do t'jetë data eksakte për daljen e këtyre rezultateve e këtyre analizave. Por gjithsesi ajo që na u konfirmua ishte se do t'jetë një numër i konsiderueshëm të cilët do të marrin një përgjigje në lidhje me imunitetin e tyre sa i përket COVID-19. Ndërsa në lidhje edhe me situatën aktuale në vendin ton, ku edhe masat kanë filluar që të lehtësohen, si të thuash nga qeveria dhe shohim një numër të konsiderueshëm të qytetarëve të cilët dalin në rrugë edhe kryejnë gjitha aktivitetet e tyre, se sa efikas do të jetë ky test dhe se për çfarë duhet në këto kushte, na u përgjigjen se këto teste do të jenë pikërisht për të treguar imunitetin dhe se sa përqind e qytetarëve e popularitetit në vendin tonë e ka kaluar COVID-19. Por duke marrë parasysh edhe faktin se disa mjek në Qendrën Spitalore Universitare, por jo vetëm, specialist edhe infeksionist kanë folur në lidhje me ekzistencën e COVID-19 në vendin tonë që prej janarit. Pyetja jonë drejtuar specialistëve ishte nëse do të jenë pikërisht edhe këta persona të dyshuar të prekur me COVID që prej janarit pjesë e testeve serologjike. Aktualisht nuk është bërë asnjë test te këta persona, por që pikërisht ta do të jenë njësoj si edhe pjesa tjetër e popullatës të cilët do të nënshtrohen testit serologjik. Faleminderit Angela për informacionet që përcolla. Ndërkohë ne do shkojmë në Fier, pasi që prej momentit që kanë filluar aplikimet dhe pas është pranuar nga ana e drejtorisë së tatimeve, shumë qytetarë dhe përfaqësues të bizneseve të caktuara janë ankuar, se nuk ka marrë vetëm pagën e luftës, por edhe paketën e dytë ndihmës prej 40.000 lekësh të rinj. Këtë herë disa persona, por se cilët janë i përcjell kolegja Inelda Vallja në Fier, kanë protestuar ditën e sotme për mosmarrjen e pagesës së luftës. Përshëndetje, Inelda. Klodit, përshëndes, është e vërtet, kanë qenë një përfaqësi e gati 30 punonjësve që kanë ikur nga puna që punonin më parë në një qendër tregtare, kanë qenë të pranishëm pranë drejtorisë tatimeve në qytetin e Fierit. Ata janë ankuar se nuk janë trajtuar me pagën e luftës dhe kanë kërkuar pra një shpjegim apo një rrugëzgjidhje nga drejtoria e tatim taksave në qytetin e Firit
Në intervistat e marra janë shprehur që gjikgjendja ka krijuar vështirësi për familjet e tyre, sigurisht kanë prej gati 1 muaj që nuk janë trajtuar pra me pagë dhe sigurisht fatura të ndryshme që duhen paguar dhe ka krijuar dhe gjikgjendja ka krijuar vështirësi ekonomike. Po përballen me mungesën e ushqimeve, është ajo se çfarë kanë deklaruar, ndërkohë pagesat e energjisë elektrike apo të ujit të pishëm janë disa nga faturat e tjera që ende nuk janë paguar nga të gjithë këta punonjës, janë pra 30 punonjës që kanë punuar në një qendër tregtare dhe aktualisht janë të papunë dhe nuk përfitojnë nga paga e luftës. Ndërkohë, Klodi, për sa i përket gjendjes në qytet këtë të hënë, duhet thënë që kjo ditë ka sjell një numër të lartë qytetarësh dhe drejtuesish automjetesh që qarkullojnë në qytet. Pamjet tregojnë edhe të gjithë qarkullimin e automjeteve duke krijuar edhe trafik në segmente kryesore të qytetit. Është dashur ndërhyrja e policisë në pika të ndryshme për të disiplinuar trafikun. Është kjo pamja drejt për drejt pra e automjeteve në këto momente, ndërkohë nga ana tjetër duket qartë edhe pamja e qytetarëve që edhe sot janë të shumë, që janë drejtuar pikave të bankave, sporteleve për të bërë pagesat e faturave të ndryshme, por edhe që qarkullojnë në qytet. Ka të moshuar dhe fëmijë që qarkullojnë edhe me bicikleta apo edhe në këmbë. E qartë, mirë, Inelda, faleminderit për informacionet që përcollë, rëndësishme është që të ruhet dhe të respektohet distanca e sigurisë dhe distancimi social nga ana e vetë qytetarëve të cilët shfrytëzojnë pra edhe temperaturat e larta për të dalë. Ndërkaq tregtarët e tregut ashtu quajtur në të Zdrales në Shkodër protestuan për herë të dytë për mbylljen e tregut në kuadër masave kundër përhapjes COVID-19. Ata kërkuan zgjidhje, pasi thonë se kjo është puna që u siguron bukën e gojës. Shtatë ditë shkulen, me shkolla 10, nuk e di se ku po përfunden ke punë. Prit. Si thonë se fjalë për nga morë dalin borë. 10, as ti dhojtor jo për zoten. As ti dhojtor, vetë që kena punu një atë. Jeni dakord që ju thojnë me kaq shumë të prisni? Jo, unë s'jam dakord hiç. Për me prit më gjatë unë s'jam dakord. Për atë punë për deri nesër unë filloj. Na ta caktojnë një copë vend ku me shit, edhe na paguajmë kundrejt një pagë si tashu interesueshme. E tregu ku se di kur bëhet tregu. Si dihet. Ai është keni aplikuar për pagën e luftës, keni marrë pagën e luftës? Na takon pagën e luftës kanë thonë. Se na sena tashu të angazhuar kërkon. S'kena paguar si vetë taksit, pse më rrejt. Na kanë punë zez. Kena punu, kena fut në xhep ton. As toga sa as i san. Po kanë ne pa punë tash një muaj, as kanë akorditor, as i san dëmtojnë na boll, por përgjigjes na ka ardhur. Presim përgjigje. Ka një ide se ku do të jetë tregu ju, tha? Nuk nas. Ju la një afat me që thotë është në diskutim cili është afati. Afati mas 10 ditë, pretim, asgjë. Ju keni patur edhe një protestë tjetër, ju është thënë pas disa ditësh që t'ju japim përgjigje. Çfarë ka ndodhur prej asaj dite deri më sot? Keni marrë ndonjë përgjigje? As përgjigje s'kana marrë, sot herë se s'kana marrë përgjigje, sot herë morë me këtë venim edhe po presim. Sa vetë jeni në total që kërkoni gjeni? Tu jena, sa dosha, 200 vetë jena. Po me hungër s'kana, si torna s'kana, përgjigje, presim përgjigje në rol. Një kohë kur pandemia e koronavirusit ka prekur thuajse gjithë botën dhe mi bilans të frikshëm viktimash dhe të prekurisht, sfida më e madhe aktuale është se si dhe kur do të gjendet vaksina për të injektuar më pas tek personat të cilët kanë nevojë për të krijuar atë që njihet si imuniteti tufës. Ndërkaq, vetë presidenti i Shtetet Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, ka deklaruar se vendi i tij shpreson dhe vetë ai personalisht ka bindje se në fund të vitit 2020 do të kenë një vaksinë për koronavirusin. Shtetet e Bashkuara mund ta kenë gati vaksinën kundër koronavirusit brenda pak muajve, edhe pse shkencëtarët përsëritin se ky proces do të zgjatë. Parashikimin e datë dielën vetë kreu i Shtëpisë së Bardhë, Donald Trump, që paralajmëroi po ashtu një rritje të bilancit të jetëve të humbura nga pandemia. Kemi shumë besim se do ta kemi një vaksinë brenda fundvitit. Mendoj se shumë kompani janë afruar objektivit dhe ne po i shtyjmë fort. Ndërkaq nga kjo sëmundje do humbasim midis 75, 80 dhe 100.000 njerëzve. Ky është bilanci i tmerrshëm, por që pa ndërhyrjen tonë mund të arrinte në 2,2 milion. U shpreh Trump. Të dielën totali i amerikanëve të infektuar nga koronavirusi arriti në 1.150.000.
ndërsa viktimat prekën shifrën 67.000. Në intervistën e tij televizive, Trump përsëriti akuzat ndaj Kinës se vendi azjatik mund ta kishte ndalur valën pandemike nëse do të kishte qenë transparente që në fillim. Kësaj retorike ju bashkëngjit edhe kryediplomati Mike Pompeo, duke pretenduar madje se ka prova se koronavirusin e ka përhapur një laborator kinez. Ka prova të jashtëzakonshme se gjithçka nisi nga një laborator i Wuhanit në Kinë. Ekspertët tanë më të mirë deri tani mendojnë se virusi është krijuar nga njeriu dhe unë nuk kam arsye pse të mos u besoj, u shpreh sekretari i shtetit Pompeo për kanalin amerikan në ABC. Këto akuza janë hedhur vazhdimisht poshtë nga Pekini, ndërsa disa vende, përfshirë edhe presidenca e Komisionit Evropian, kanë thënë se do e hetojnë origjinën e shpërtimit të sëmundjes që ka infektuar mbi 3 milion persona në mban botës. Organizata botërore e shëndetësisë në fundjavë deklarua sërish se koronavirusi është një mikrob i dalë nga natyra, me gjas nga lakuriqtë e natës bazuar në përbërjen e tij gjenetike, por mbetet për të zbuluar se cila kafshë u infektuar nga gjytarët e vegjël dhe më pas ja transmetoi sëmundjen njeriut. Nga dita e sotme në aeroportin e Vjenës, qytetarët që fluturojnë për në Austri do të kenë mundësi që me 190 euro të bëjnë testin e COVID-19, në rast se janë pa infektuar, nuk do të kalojnë karantinë detyruar. Mediat austriake njoftojnë se duke nisur nga e hëna, aeroporti i Vjenës do të ofrojë mundësinë e testimit për koronavirusin e ri. Deri më tani, autoritetet kishin vendosur që për të hyrë në Austri duhej të ishe i pajisur me certifikat shëndetësore për të konfirmuar se nuk rezultoje i infektuar me COVID-19 dhe kjo të ishte e 4 ditëve të fundit. Në të kundërt, ashtu si edhe në Shqipëri, duhej të izoloheshe për 14 ditë. Testimi në aeroport do të kushtoj 190 euro dhe përgjigja për të del brenda 2 ose 3 orësh. Me anë të këtij testimi, qytetarët që hyjnë në Austri shmangin karantinimin e detyrueshëm nëse janë të pa infektuar me koronavirus. Gjithashtu këtë testim mund ta bëjnë edhe udhëtarët që largohen nga Vjena për të patur një certifikat se janë të pa infektuar dhe të hyjnë lirshëm në vendin në të cilin do të udhëtojnë. Por nuk dihet nëse midis vendeve do të ketë një marrëveshje për njohjen e certifikatës. Austria ka filluar që të lehtësoj masat në vend, duke bërë që nga e hëna të hapen disa kategori dyqanesh, bizneset të tjera dhe qendrat e bukurisë. Austria deri më tani ka regjistruar